Përshëndetje nxënës. Mirë se po takohemi në njësinë e radhës. Sot në lëndën Edukat Muzikore do të mësojmë për llojet e muzikës. Juve nuk ju duhet libër në këtë rast, sepse kjo njësi mësimore nuk gjendet në librat e juaj. Fëmijë, muzika është pjesë e jetës sonë dhe transmetimi i ideve përmes tingujve muzikor. Në jetën tonë të përditshme dëgjojmë lloje të ndryshme muzikore. Ato e vlerësojmë fër nga melodia, ngjyra, tingullore, pra në tërsin muzikore. Dallojmë disa lloje të muzikës. Muzikë për teatr, muzikë për film, muzikë për vallëzim dhe muzikë për fëmijë. Këto janë disa lloje të muzikës. Muzikë për film. Muzika për film ka rol të rëndësishëm për krijimin e atmosferës dhe disponimit e që shkruhet varësisht nga ngjarja e cila zhvillohet. Vepra të tilla mund edhe të përdoren për filma e në këtë rast është përdorur kompozimi i Franz Liszt, vepra muzikore Rapsod Hungarez. Apo Rapsodi Hungarez, vepra që do ta dëgjojmë së bashku e të cilën besoj shumë për juve e dini i përket një filmi vizatimor Tomi dhe Jerry. Kjo pra ishte edhe muzika për film. Në radhë kemi muzika për teatr. Me muzikë, teatri në kuptojmë rrëfimin e një ngjarjeje të skenuar që realizojnë artistët, aktorët, komunikimi i të cilëve bardhet te publiku. Në këtë rast, kompozitor Raymond Kusho shfaqja Aventurat e Fatbardh Pikaloshit. Kemi pra... Kjo pra ishte edhe muzika për teatr. Tani ne vazhdem, kemi muzikë për vallëzim. Vallëzimi shprehet përmes lëvizjeve të shoqëruara me muzikë, shfaqje skeniko-muzikore, shfaqja për cilët me skenografi dhe me kostume adekuate. Ne vazhdem, do ta shohim një vallëzim që titullohet Swan Lake apo Liçeni i Mjellmave. Pra, ky është edhe vallëzimi përmes melodisë e ju në shtëpit e juaja mund t'i përcjellni lëvizjet e interpretuara dhe të vallëzoni
po me të njëjtën melodi. Muzikë për fëmijë, kënga bashkon poezinë me muzikën në një të vetme. Në këngë shqiptohen fjalët dhe këndohen melodit duke i bërë fjalët më shprehëse. Në vazhdim, do të dëgjojmë këngën Erdh Pranvera, produksioni muzikor, Radio Televizioni Shqiptar. Kjo ishte dora për ju fëmijë të dashur. Miru pafshim një njësit e radhës.